Por që zakonisht me kutinë e Pandorës. Ti mendon që unë kam një aleancë të fshehtë me Mirin? Thjesht është interesi i lojës. Jo aleancë, po. Që përdorim njëri tjetrin për të nxjerrë të gjithë një nga një? Hidh njëri tek tjetri, pastaj tek unë tek ai edhe ai tek unë. Thjesht për të kriju situatat e juaja. Unë s'na ka dalë asnjëherë situatë bashkë. Po thuaj një situatë me Mirin. Flitet, flitet. Prapë si prapë. Por a pjesa e aleancës? Aleancës, domethënë se si e shikon. Po po mendon që e kemi duke hedhur një banor kështu top tek njëri tjetri për ta nxjerrë jashtë? Jam duke menduar ato që kanë dalur, por. S'ka dalë situata imja tek për tek me Mirin. Po pra. Gjithë rrugëtimi dhe gjithë ça kemi pas me njëri tjetrin. Jo. Nuk besoj sepse. Sa më mirë, okay, po.